të mirë se erdhë në Trokit me Shije. Bravo për vendin e parë, binjakët sot nga fati edhe sigurisht, është e premte, Sot është dita jonë. A mund të jetë kjo e premtja më e mirë që ti ke pasur ndonjëherë? Ke dalë vend parë, po na bën një super pjatë. Në më qere, më shu jam mirë. Po. Kështu që gjithë binjakët, kudo që jeni, merrni shpatën, jo shpatën, jo, po që... Edhe dilni. Gjithë të gjunë. Është dita juaj. O, zot, ne kemi qeshur me lotë, këtu jepim. Thuaj, çfarë do gatuajmë sot? Sot do gatuajmë peshk. Unë kam lënë në recetë, peshk në sipas dëshirës. Nuk është se kam lënë. Peshku s'ka rëndësi. Unë për vete kam zgjedhë qefullën. Mund zgjedhni të kocë, mund zgjedhni të fagri, mund zgjedhni të levrek. Pak rëndësi ka. Alternativa ka plot. Ti mund të lançosh recetën që njerëzit ja kenë idenë. Sigurisht. Okej, shohim recetën në ekran për të lexuar kështu edhe ingredientet që ju duhen sot. Hajde. Atëre, peshk në furrë me kremë asparagu, pure patate baby dhe pate ulliri. Ej, për 2 persona ju duhen 2 peshk, 300 gram asparag, 300 ml qumësht. Nuk ju bëjnë reakcion, mos kini frikë. 10 patate baby, 1 të kushe veze, 50 gram ullinj, 10 gram bajame dhe kosta total është 1100 lekë të reja ose 11 unitë të vjetra. Mirë, në recetën do ta shfaqim në ekran, sorry. Edhe pas pak në fund të kësaj pjese, kështu që bëni gati të bëni një foto, pse jo, i vini për shkurt, ose hapni puntatën në YouTube për njëherë pas orës 15, që ka kjo të dhe mjallë për dojmë. Atërë, fillej me peshkun. Hajde, jemi. Peshkun se që ma kemi tërë, unë për vete zjedhë. Urdo? Po pra, ke shumë tasa. Heqim. Atë po mendoj atë anje. Ja, heqim, që të rëgojmë. Darkoj. Ndërkohë, unë shohë që ke vendosë patate baby të zinë. Në zinë, nuk është e duan shumë, sepse janë dhe të vogla. Atër, një dëshiri me kur vendosë peshë në furë, që ti e më rratë, i heqë kokën. Atër, e të shohën. Ua, shife sa qarë tjetë anë, shikohë se qëfar na... Se qëfar nga pengon t'i ne me ato tasat, qar plani u mbim. E po t'a shi, nuk është se i kam sytë të kamerë. Ska gjithë se kemi ne. Okej, prejsim pjesën e kokës. Më përqenë shumë kjo muzika sot. Êshtë tamam muzikë funjave. Po pra. T'a shi, si që kemi kokën. Êshtë pak ju vegetarianët që rjeni ime që nuk e hani mishën në po peshku në largoni nga kratit. Se? Ska si gjithë keqe? Pyet ata? E ma mirë ma bërë robik sh Okej, nuk e njifë të njeri. Okej, mirë. Nuk i presë asë njerë, për batëm të atë. Okej, kemi heqër kokën, qapim të anisi procedojme me pastimi. Okej, pastimi që të monë i kemi heqë edhe pjesën e luspave sipër. Okej, për para se të njësë në mëzë. Gjithmonë, merë një picet, kalojni të këpeshku. Për të heqër atë të fundit. Shëdullet pas tërtije të fundit që mbetet. Tani. Tani, qëfar? Sepse dhe të rëgëm edhe pjesën tjetër gjërave, radhë bas radhe. Ndë një punë për mua nuk ka sot, o? Jo, sepse unë zetova dhe vetë pak që të bëshim gjërat si pas rendit. Okej, atërë. Ti më dhesh të rëgosh pak pate në ullirit dhe... Po, pra, se po shumë që këtë të dyja këtu dhe ti shpjegojmë pak se si kemi bërë, ndërkohë që ti e duke prerë peshku, nëse nuk e ke bezdi shef, sigurisht. Jo, që kam bezdi. Ajo është asparagu. Asparagu? Si e kemi përgatitur? Thjesht kemi zirë asparagu, në kemi hedhë në blender me krip, piper, acetomole dhe pak gjallë. Po që do kalohet dhe njëherë tjetër me pak fare qumësht. Me qumësht? Po, me pak qumësht, por qumështin do e përdorim pak për asparagun, pjesën tjetër për të bërë puren. Oke, këtu kemi pate në ullirit. Po pate në se e ke përgatitur? Pate e ullirit është shumë e thjesht. Në mikser hidhni ullit të zi, vaj ulliri, diku tek 110 ml, krip, piper, edhe ka që thjesht. Oke, super. Oke, peshkun, si që kemi heqë dhe pjesën e bishtit, se sa duhet, e vendosim tek... Tava. Tek tava që të kalohet në furë. Peshku të kalohet vetëm në furë. U, kam një punë për tjo, shefti që... Po, pra, jepi. E di unë se qarë ke. Bajamet. Të captoj bajamet, ku i desa manë mos të ambinë se vetëm ty të kemi. Edhe këmë duhet të që të dihëm live. Êshtë dita. Gjishin e ke prerë live. Të lutëm edhe mos bjerë. Këthejm të alirem. Edhe pastrojmë thikën. Ania, mund të adi unë dashur shef se qëfar bëjmë e këto bajamet se ti është një le në përgjisti dhe ike. I braktiset e kun. Okej, bajamet du t'i shpërbësh, t'i thërmosh. Okej, me... Se të shkojmë brënda peshkut. Brënda peshkut? Yes. Ndërko... Are you sure? Yes, shumë sure.
Ndërkohë që marrim një tigan. Okej, uroj mos të më kërcasin nga syt, siç bëjnë përgjithsisht. Marrim një tigan dhe do kalojmë. Kemi edhe një gjysmë lajmi. Çfarë lajmi të mirë apo? Lajm. Hajde Brenton, hajde. Dezim tiganin në maksimum. Okej. Marrim dy feta nga lajmi. Të pengonja ta shof. Tava. Prapë ke lënë tavën para taljerës, si i ma farë. Ha, mëse lajmë po presim, sërse po presim një gjithë modë. Po mirë, po që të jemi... Marrim dy feta lajmë. Të jemi transparentore, pse jo? Nuk po ju gënjejmë, është lajmë. është lajmë, është lajmë. Se ja do të qinë tani me këtë limonin, këtë është këtë sënë këtë. Këtë këtë thotë që është lajmë, në ishë limon. Ja, marrim dhe limonin, dy feta limon. Dy feta lajmë dhe dy feta limon, do tiganisen dhe do futen brenda peshkut. Pse po i tiganisim më bretu, e se janë njësoj? Jo, sepse tiganisja lëshon një shi akoma më të mirë. Okej. Vetëm në tigan ashtu si qanë? Po. I hapim. Pa vaj, pa gjë, pa gjë. Pa vaj, pa gjë. Okej. Si bëjësëm ato? Ja. Ndërko. Duhem shumë të imta, apo? Patatet, i këbëj një kontrol patateve. Brento, të duhem shumë të imta... Jo, shpesh punë, të jenë shumë tinta. Heqim patatet, kullojmë, të tasi. Patatet baby nuk duhen ai shumë sa patatet në dhaja, kështu që kini kujdes. Mos të zinë. Sigurisht, janë shumë të vogla. Okej, heqim një të nxerë që sa duhet. Shef Brenton! Shpreu. Qënë ka pak e si klesh me kjo puna, sot me këto mëngët e qëtë të rezime. Se nuk të të ambushësht tani peshkon. Të shqitëm është. Apo të duhem bajamet për në fund? Bajamet duhem për në fund. Ndërko, merim me pjesën e pures. Shtypim. Êshtë pjesën e shtypsës, që i të thonë. Nëse se keni këtë shtypsën, për patatet baby funksionon edhe piruni, nuk ka problem. Po, edhe një piru dhe ishte shumë e mirë, ja. Të të rëgjim edhe një piru. Marë një piru. Disa madje përdorin edhe fundin në një gote, nëse është një gotë rezistente. Ja, shumë e thjesht, edhe me piru, marim nga jashtë, pusim brënda, nga jashtë, hedim brënda. Ndërkohë shumë që në tigan fillo dhe skuqet lajmi. Lajmi edhe limoni, edhe po lëshoj një aromë shumë të mirë tani. Hedim pjesën më të madhe të qumshtit. Ajde. Më sarin që pak qumësht nga duhet edhe për pjesën e asparagët. Po, se asparagët duke lëdi njërë. Po pëse du të hedim brënda ke asparagët, apo për të shuar ndoshta të shien e theksuar që nga ke thonë për njerë? Bëtë më kremoze. Po si du të hedim sërish të mikser, apo du të përzim dikun në zja? Jo, thjesht dhe përdorim këte, po themi mini të nxerin që kemi këtu. Përzim, dërsa të jetë një trajqme. Dhe hedim dhe një vez. Ja, mund t'i kthej nga anë tjetër, më duke se kur do t'i që. Më let t'i kthej. Po mirë, e kishtë t'i ka ndorë. Po ti, po ti erdhe me këtë tjetërën. Bravo. Ua, nuk që ka ndi për fare, më. Përzim. Përzije mirë. Mund të heqim do një të copë patate që ka ngellur pak e pazirë, shu që mos t'ju prishi punë tek pureja. Sa praktik jo, Brenton, dhe mera, ty e hedh jashtë. Si që më mba një afer një kosh për gjërë që si duen. Si që kam u këtu. Përzije mirë. Marim një rafë se vezësh për më tepër. Të për pak si ekspertet anë një. Ajde të lutëm, hajde. Okej. Bëhuni. Marim rafën e vezës. Oh, sa jam lodhur. Jam lodhur shumë tani, Brenton. Lodhe? Ishte shumë, pun shumë e vështirë, mos ma lërë më. Nuk jam mësuar me nga ishë pun të rënda. Shtojmë kuqen e vezës. Krip. Se mjaftojnë ka ishte tani pa talje. Po, shumë mirë. Jo, sërëzisht, kam shumë mirë jam. Piper. Të marrë ndo një co për vete tani se u mundova që i bëra. Dhe përzim. Brenton, për pas ka kogja procesi kjo. Pra ndaj, mund të heqesh pak tiganin me... Ta fik fare? Po. Tek pureja, shtojmë grana. I e pa koma shumë shie. Okej. Përfitojmë sa patatja është akoma nxet. Ta njështë ajo forësa që duhet gjithmonë, nëse teknika, nëse jeni femra. Nëse jeni meshkuj, mund të bërni vetë. Mos jeni një goca vetë punën e rakjes. Përzije mirë. Jo kam të reguar shumë erë se si mund bëni pure shumë të shishme dhe shumë thjeshtë. Pa përdorë koncentratë ose ato pakot. Po, që janë të gatshme. Pjesa me madhe përdorën ato. Okej, mund të mbash pakete mos bje? Jo, zbika. Nuk bje. Po e mbaj gjithës ti se kam frikë.
Okej. Okay. Çfarë bëjmë tani? Tani heqim pak këto këtu. Nisë për ta. Nisë për çfarë bie? Shumë si ta marr fare këtë nga kjo ana këtu. Marrim okay. Pjesën e kapsës. Që edhe nëse bën ndonjë rrumë mos të pyshi punë. Vape aty o Brenton. Se ke i den se qa vape, o? O, zot i madhë, të i pjanura që është ndezër. Dhe një limon këtu. Nuk e di se si a bënë ju kushin njërë që një gjëshit kostë për... Bim nga kilët. Mbi sobë. Okej, okay. Një limon dartë. E një lajmë, sipër prapë. Sipër. Po pak bëjë liri. Krip. Piper. Shumë e thjesht, nuk do shumë. Deri këtu nuk ishte asnjë vështirësi, le të themi ose diçka të panjohur. Gjallë. Për mua gjë e veçantë kësaj recete janë pate, që pateja që ke përgatitur vetë dhe kjo krim i asparagut. Që mezi po pres ta provoj. Janë shumë shishme. Po. Do heqim këtë sepse po vazhdon dhe. Unë do ta marr një lugë madh, do ti provoj që tani. Okej, okay, shtojmë pjesën e bajameve. Sa të lezeshme këto lugat. Hapim pak peshkun dhe e shtuim. Me në që kështë bërë këtë të ullirit, vetëm ullin ka? Ulli, vaj ulliri, krip, piper. Ta përvej këtë asparagu, nuk e ti u thua e mollës të kërste është... Shtuim pak lartë. Okay. Nga qëra të mjatë të vendosim në furë. Sa të mira qënë ka nore. Për... Për sa? Dhe vendosim në furë për diku tek 10 minuta, sepse peshku nuk është i dëshum, dhe 200 gradë. Po këtu tani i përdorim në fund patenë okay. Dhe kremin paten e të furen, të gjitha. Patenë për i bërjen e pjesës tjetër. Okay, dërko, marim pak nga bajamet. Që kanë vetur. Na duhet i shërbim të pjata. Të duhet më pjanura, ta fikim. Pjanura jo më duhet. Se përna, okej. Okay. Pash përna e të kësën zëtësime. Kishe gogja e nëzit, nuk e di si e kapë me dorë të shi. Seriosisht e kapë me dorë? Po që të bëj? Jo, Brenton. Ishte kështu. Okej. Marim asparagun. Nuk kemi as vaj as gjë tani në Tiranë, ne kemi vetëm qumshin. Shtojmë asparagun. Pas ka ca procesi si gjë. Ka sepse un po i marr gjërat nga baza, duke qenë që jemi live është pak e vështirë ti bësh këto, po që do i realizoj. Mund të ulësh pak temperaturën. Okej, deri ku ta çoj? Le pak të shtata. Shtata. Unë po bëj bazat e salcave, gjë që në për restoranti para përgatisin që në fillim... I mbajnë gati, po edhe gati. Kështu që edhe ne në fakt si përgatim për para kohë, po që gjithë si kemi vetëm 25 minuta në gjithë morë. Shumë që që bënë, e letëson pjesën e kremit, shive? Që ose kishtë disa buza më vërë para, është me ushë më kremoze. Dhe dhe shtojmë pak... Edhe në shije kemi të që gjithë mund qumë si kur e zbut pak, zbut, nuk është majo shija e tekstuar e kremit apo salës që kemi përgatitur. Krip. Tjetër. Piper. Marim lugën. Përzijem. Pateja nuk do lëvizet? Ashtu si pateja nuk do lëvizet, okay. Por eja thjesht do përzijet. Dhe kjo është baza, paktën, deri sa të bëhet pjesa e peshkut. Okay. Edhe jetë vetëm për montim. Do montohet kremi, do montohet pureja, do montohet pateja dhe pjesa e peshkut. Tani, që ti të marrë është frymë, të shush pak djersët. Ne të shojmë filma shqiptarë. Kemi gjetur dy filma nga tre për cilët luajmë. Na duhet edhe një titull tjetër nëse i gjeni, na telefononi në 069-92-92-646. Mos dërgoni mesazhe, shihini filmat. Sot që kësha vendosër unë të sjetë pak brinë qingji, po qa brinë nuk doni t'jo. Të sjetë pak brinë qingji, nga se një tasve Susam. Susam, apo nuk duhet. Pse ma shëpjes, duhet të peshkua? Nuk duhet, Susam, jo. Susame, po më duhet, se s'duhet. E, ma, tani. Ti brinë qingji me peshk. Por, e disat mira janë. Ti fut mrena. Po ti qa bënë ndërko që ne sjarohemi? Ne u mora një bajame të po nuk është normale tani se popli do nivelin e arave që tregon shefi në recet, më vjen kesh. Lutem tani, unë mora 5 top që para se të fillon të... E s'ta gjo. E nuk tha gjo fare. Dhe me që përmendëm recetën, ta shojmë tani në ekran, të kësa ndësa pozicionohemi në vëndin ton. Hajde. Një recetë e cila sot do t'ju bëj të krenojeni me miqt, me familjarët, me njerëzit që do një fort. Ja ku është. Eja,
kemi peshk në furrë sot me krem, asparagu, pure, patate, babe dhe dhe pate. Për 2 persona, 2 pesh, 300 gram asparag, ka 300 ml qumësht, Sara Gjordeni, por jo vetëm, çfarë ka tjetër, moj? Je shumë bashkëpunues, 10 patate baby, 1 të kushe veze, 50 gram ullinj, 10 gram bajame dhe kosta totale është 1100 lek re ose 11 vjetra. Dhe ja ku është receta, ja ku jemi edhe këtu, në planin tonë dritërues, urdhroni mirë se erdhët, po, ja ku i kemi gati gjitha të çfarë doni, çfarë të shërbejmë. Më pëlqen shumë kur ju trokisni kështu si pamendje, edhe se mendjen e keni top edhe për mashallah. A është përte për kur vete ora 12. Kur vete ora 12, se kemi ato kujtëse. Êshtë mera klije, shikon edhe kohën, Sara, e sepse ne do të luajmë së bashku në 069. 92. Hëpra, 92, 6, 4, 6. 6, ashtë dhe, sa preskër qënë ka këtu në guzhin. Andi nga dhoma tjetër plasëm, këtu qënë ka shumë preskët. Me siguri pjatën e brendon, njësa të regulli pak të rëmujën, du të aprovojmë në pjesën e telekujtësit. Për herë të parë, ti nuk se do të aprovojnë në kuzhinë. Ja, po unë e beka stile që ti ta kapësh edhe të më bësh këshu, të sopash në ekran. A shqipi? Oke, kemi bërë pjesën më të madhe, bazën që është pate ullirit, është kremi i asparagut, bajamet, po Suzami nuk e dhe përshme. E soli e mali për konfuzion, për konfuzion. Tani, a ka mundësi të mërish në një vënd fare, ja. Fix, tani, në atë vëndi që i thash unë, të mërish në një vënd, në shikosh në sy, ore në sy në shikop. Më shikoh mua më mirë. Shikoh Sarën, dhe të në bësh rezume në vitit, pa preku gjeme dorë, pa nëzirë një peshira ndë, ja, shtami që nuk doli në regji, ja, doli. Hajde, jepi. Okej, kini kujdes me pjesën e peshkut, mund të zgjini si donit, thjesht një tips. Qofse peshku është mbi 1 kile, do më shumë se 30 minuta në furrë. Qofse peshku është në 1 kile, do më pak se 30 minuta në furrë. Është regull që është për peshku në furrë. Gradë do t'jetë 190-200 grad, jo më shumë sepse prishet mishi. Në pak mëra kam salcat. Salcat, atërë. Salcat, një pure patate dje se si bëhet. Pakën për të që se dine, pa nësot mund të shumë edhe në YouTube. Kemi 2-3 seri tjerë që kemi bërë. Një pure patate të mirë. Të salca asparagut, përdor një mikserin, është shumë e mirë. Kujdes me kripën, kujdes me kriperin. A e për dhe masën e dur, mikserin, kështë që në ndimon, në? Mund të të ma qetomolle, ndimon në vibrimen, njabi një akoma dritë më të fort, gjyrë më të fort salcës. Pateja në ullirit, mos t'i dhe njësë gjithë, thjesht ulli, pak vaj ulliri, krip piper, pak fare ujë që ndimon nga mikserin, qëse keni mikserin më të mirë. Që të bëhet pak më mund t'a kapim dhe këshu. Super. Duket pak si tartufi tani. Ka një më pak lërda, me doa si që tartuf, si një tartuf lovers t'asht paska tartuf. Shije që ndërthuren të pureja. Ta shu që është tartuf. Ja, s'është tartuf. Shije që ndërthuren të këpeshku, që ka brënda bajamet, limonin, lajmin, ndërthuret me pureja në patateve baby, që a një shije këmë më të mirë sa patatja. E bëna këmë më të qatë në tërsi pjatën. Bajame të akëmë më shumë fresta, salca e asparagut që shkon me peshkun, si dhe patate e ullirit që e patate tokën më shumë. Êshtë një mix, gogja shiesh, po që... Tani më thonë që janë 3 milion shqiptarë me një pyte, një korë. Kur e Mari dhe Sara të të hanë pjatën e sotme? Pas sa minutash? Tani të hanë, të sakatojnë. U me ndoj që... Ja, shkone vlas, ka! Lere, regjia, mos u me një fare me Bretonin, ju a kam tënë! Sa të fillojmë pjesë tjetër? Sa? Sa të fillojmë pjesë tjetër? No, super fare, ikim dhe! Ikim se kemi diçka tjetër të bërë. Telefonata tua jam, rikemi pas pak, këtu jemi. Rezervoni, vazhdoni. Jepi Breton, është momenti jotë. Okej. Kjo është përfundimi pjatës, mos tarojmë peshkun, mos tarojmë shumë se zhduhet në furë, sepse thajt dhe ikin komplet pjesë e benefiteve. Dhe kompozoni pjatën si t'ju bimë për mbarë. Okej, super. Të lumë shenë duartë, e pash ishe me merak të dekori, kështu që meriton super duartë rokitje. Falemderit. Otano! Urdova! Si të duket, po e shenë në ekran? Ti përqenë vetëm... Shok, shumë e mirë, shumë e mirë. Ti përqenë vetëm peshkun tënd, apo dhe peshku i tjetri ta bën me sy? Unë faktikisht kam jetuar edhe 15 vjetë në Greqirë dhe kam gatuar edhe oktapovan dhe dhe ti ta gatuar edhe më qionë të. Jemi! Po e shtu, do t'u dhe një pak më vonë. Shefi,
Ha, të është ty? Unë dhe Sara Gjërdeni nuk kemi partizan të omletës. No. Më thënë kemi qef, po ti na thua menua e ditës omletë jamaikane. Omletë, ne e përfundojme, bëjmë zviceriane. Na sjaro, sot qa do bëjmë? Sot do bëjmë një omletë kineze. Prap. Kome si fa? Nuk është kome si fa? Kome qira fa, kjo bala pa. Një hatu, një hatu, një hatu, një hatu, një Ah, dhe të një, më kete. Ok, do bë një omletën që është baza me salqichën edhe me bazën e vezës. Po? Që dhe prej një salqichën hol, ose me shtresa, ose rumullak. Ok. Never mind. Dhe hisht një pjesën e petës, po themi që është bërë nga omletët dhe mbushni me puren e patateve baby. Ok. Dhe pate në ullirit. Mund të bëni role, mund të bëni krep, si pas dëshirës. Ok. Atër një omlet trokit si pas dëshirës me baby. E mbushur me babe, e mbushur me babe me pata u lejri. Në fakt është patate babi, jo babi. O babi, babi. Të rajmë vezët të parat me që jemi me kohën. Po rifi, rifi. Po të shtua mërë të erë, me jep një pirun, me jep një pirun. Një pirun, e po që të pirun? Po me jep një pirun, mërë burrë dhe me pirun të ka fakt vezën ti me ju dute. Po godite, ha. La kripa dove. La kripa ke këtu. Ja, ja, këtu. E ka mar Lovoja ke unë po piperi është. Po qumë është edhe? Jo, Sara, mos bëj shtesa më shepi që do bëhet rëmuj televizive. Jo, jo. Ka gjë, ja, qumë është, shovin që do së do këtërandisi. Pak fare, pak fare. Po pak, pak se dashke shumë. Gjithë më në bëj pak omletën me pak qumë është, që të bëjt atë? Unë së bëj me qumë është. Mund të jesh pak më shpejt në atë që po bënë se lutën brendën, se nuk mund të rinë për gjithmonë në më të njëtin. Por Ate kjo nuk është e drejtë se i bie ta përdor dhe u qumshin. Po ti përdore, për çfarë të përdor qumshin? Ja, ta shtoj pra. Po ja shtoj edhe ti pra, ja. Hajt. Ja, po se më si mund të jeni kështu më burr? Pse nuk e pranoni një herë? Po jo, nuk është sfida ajo nëse ti merr diçka dhe unë jo. Te dera të toleroj se je zonjë derës. Po ti bën një pyetje. Pse i shtop qumshin? Se shtoj Sara. Jo, jo. Po ti Sara pse shto? Jo, jo, mirë. Atë, jo, okay, jam dakord me Sarën. Pse shtove qumshin? Për t'i dhënë pak një shije qumshti. Pashtë në burë tani, a doje barazi. Kjo është barazia. E të mesh. Ka barazia gjinore këtu? Jo gjinore, thash barazia në program. Që barazia gjinore të ati në ti tjetëri me imë gjë tjetër komplet. Pse na duesh e qumshi? Të kënovaj kënë tjetër me të peshka. O, zëti ma, dhe atere, qumshti na duhej. Unë gjithmonë përdorës se qumësht ose uj, po shumicën e kohës përdorë qumësht. Sepse, nuk e dim duket sikur e lidh të gjithën dhe nuk e lë as të trahë sa është veza vet. Të japun një përgjigje tipike shqiptare. Ujin dhe qumshtin, shqiptarët e kanë shtuar të paktën në ato njëjtë mia kështu misore për të pasur dhe një fet buke më shumë kotolet. No. Për të pas, po ja, më shkeli syrin kështu është. Kush argjonte edhe një flet buke dhe qumësht më para. Sara, ujin e shtojnë në kotolet kastile që të bësh më shumë më shefi. Është teoria e peshkut me djathin që kemi na ka dhënë ne xhaxhi që ishte para nesh, që ne mos hashim dhe peshë djathë në njëdhën kohë sepse kushtonte shumë. Qumshti dhe mielli që shtojnë zakonisht, po themi më të mëdhejt, nuk bën asgjë tjetër vetëm se ti prishish shijen e omletës. Na mi Sara më dogje. Të dëgjova ty. Ti sa po the që e bëjnë dhe më të mëdhen, si nuk çka. Më vonë brezën më përpara pra. Po nuk thash që është sakt. Tash duhet të jemi pak realistë dhe mos të japim vlera kodun kod. Okej, kam vlerat e veta që jam bërë përpara, po ka edhe gjëra të tjera. Unë jam futa kotë. Ja futa kotë. Po çamo, po shpirë. Mirë, shipi, s'ka gjë. Që zona dhe kitë demokraci jemi të shumë. O, ta një putja kotë. Po edhe ham do një herë. Edhe ham do një herë. Do rishë të erdhe ma të puthëm, ha? Do rishë mirë të puthëm. Ua, e mirë. Unë e kalova pa krevichën të skuqet, se nuk e dua të gjallë. Kjo shumë do të bëdo skuqet para. Okej. Kjo gjëja e mirë është që e bëm të dy njësoj tani. There is no turning back, ladies and gentlemen. Na tregu pak radhën e veprimeve tani që na ka mbetur pasi të shtoj. Thjesht do të skuqet salcica, do shtohet omleta, hapim petën që të bëhet po themi si tip krepi i madh. Që kemi mundësi si ta bëjmë ose role ose çfarë di, tip ndoshta edhe krepi kubik, nuk e di, zgjidhni ju vetë si do të bëni mbështjelljen. Gjithmonë omletë salamin të pas kuqur, shije personale, se ka dhe nga ta që janë të gjallë dhe s'ka si problem, po nuk më ka përqyër. Nuk më përqyër kure, skuqë e përta e skuqë me omletë. Omleta, fatikisht veza që ti hedh aty në omletë, sidomos dhe qumshi që shtove ti, edhe nuk e lejon të skuqet. Thjesht kalon një ngrohje salcica. Po të shohësh thjesht po të ngrohet, nuk është se po skuqet. Po edhe po mos i kisha hedhur qumshtin, prap nuk të skuqej. E shef, po kish ide pse nuk skuqet. Sushiu që do të bari krokante. Jo, dua të të tregoj çali, dua të pyes çali ti ka qumshti. It's impossible. E më tani mos bëni kështu tani. Pyetja numër 2. Cili salam do thoje ti stop Ermal? E te prove shumë.
Që nuk shkon, do një pikant apo ndonjë. Sujuku nuk shkon. Sujuku? Sujuku nuk shkon sepse sujuku nuk e di, nuk jam dhe fanatik shumë por të sujuku. Por pse ka njerëz që bëjnë omlet me sujuk se na çuditë. Por. Çiko ka diçka pa dash që t'jap sinjalet që janë krau tjetër, por sujuku për mendimin tim është shumë i fortë për stomakun. Bravo. Ej, Duart Rokiti, e bëri. Ai peç pari hedhje, kam bëri. Si gjithmonë e shpëtoj atë hedhjen tatë, unë se kam do të asi. E keni YouTube? Mund ta gjesh në pombjav. Edhe si ve. Mund t'i ullit temperaturën, sepse të përfundoj që do t'digjet pjesa poshtë. Omleta, do dalje verdh. Gold, jo e zezë. Gold. Jo kafe. Pa tjetër. Si se ke gold? Çfarë ngjyre është kjo? Për ata që nuk din që ka sy dhe shohin. Ore ju të dy sot dorimi. Ore një ditë unë do të bëj një omletë, do të përgushtoj të bëj omleta, do bëj një 10 lloj omleta, do të mbushet me një aty. Ky sikur vetëm ti gatuan o Brenton. Ah, sa mirë ta bëri. Ore un kam një kështu apo nuk kam? Nuk e di, është kaq afër. Është kaq afër. Ti vi këtu bash. Ka një derë aty. Tani, i kujtoj njerëzve që po ashtu në 069 92 92 646. Spatulën, që elektrikë. Spatulën, do të luajmë së bashku. Sepse është e premte dhe helbete kemi qef t'ju japim durata, pavarësisht që t'ju japim ju duhet fitoni. Por me që jemi drejt fundit dhe një film na ka mbetur, telefononi se si djetë mas e keni fatu. Ua! E, ta këthejmë që një kaj parë që ta mbushim ta një do me thonë. Po... Ta këthej? Ska marrë shumë ashtë. Do bësh mbushë të disa ata një me purën? Sigurisht. Me pure baby. Do ta bësh mbushën edhe pak nga krau tjetër. Ah, mirë, e bëjmë diforma të ndryshme. Do ta bësh edhe aty, po fike nga hiqe nga nxehtësia. Fike fare dhe hiqe nga nxehtësia. Pak. Të. Më pëlqen kur. Meqense ishte pak i thatë ongjeta ime, domethënë. E shikojmë nga lart timen po. Faleminderit. Thjesht jepi pak drejtim sepse po të skuqet vazhdo koma skuqet aty. Kështu që mbushin omletës, mund ta bëni edhe pak nga krau tjetër, kështu që një pjesë ngele butë dhe xhuesi e lëngshme brenda. Jo, se pas kam fikur unë këto për cëllova. Këtë paten, pahull. Vude, me mi është të vetë si e ditë. Tani si e ditë. Një tips për ty, edhe për njëzit që në ndjekin. Shumë e thjesht që të mësoni, sepse ndoshta të gjithë e kujtë sigur shumë e letë bësh omletë. E rrotullo. Okej. Do të mbyllësh? Jo, do t'i vede pak pate. Edhe si që ke dorën, e kalon si për asë së shpare vështirë. Mi mori nusja të gjitha paten. Mëra, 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 Me shumë dashuri. Të pash kështu, a? Që do të bëj pastaj. Edhe Brendon që thot ta të dy që gëzohen thjesht për një omlet. Do ta bëjmë replay si u gëzove ti për tëndën? Po, e pe çfarë edhe bëra unë? Çfarë ishte ajo? Hodhe me spatën kështu. Më vjen keq Sara. Do të bëjmë replay. Bëra një Po më hidhe direkt. Një numër akrobatik. Me tigani. Ah. Si ishte ajo që bën ky Brend tani që hedh kështu. Pastaj bën atë gjën kështu. E di që më ka marr malli. Që këto omletat ti bëj edhe në shtëpi, sipas propozimeve të shefit ton. Ua, çka ka dal, çka ka dal. Si krep na donë shefi. Ua, çka ka dal, ua, çka ka dal, nuk më besoj. Po, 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 çka reklami bën vetë, është një majmun. Është një majmun. Hajtë, se jeni bo me kohën. Ke luk pirojnë thik të gjitha aksesorët e mundshme. Spatull, garushde, lopat. Kur unë porosis krep, krep, pashë se sot kemi omlet, kam shumë qef që buzët e krepit të jenë me... Buzët. Me atë djatin e shkri që sa tim do të për marketing. Por sot me që kishim kërën, i lyra pak buzët me përret. Ader, për pamje, normalisht e mersarë, sepse ti ke bërë një mështjede normale, ke bërë i rolen, bërë një zjedi më të mirë. Faleminderit shumë. Ta shojmë pak, para se të masakrosh, shefi jemi duke parë në regull. Të përqeu, e? Të bëf të miri shala, vetëm gjak! Masakroj edhe. E më do gjak e dhjamë të? Po vetëm gjak, pëse do gjak e dhjamë? Edhe dhjamë normale. Dhjamë të mirë! Bon apetit, shefi. Sot më duket mua si e premte, ti na trajtove mirë me peshk, ne të kënaqëm. Në tërsi jemi të dy mirë. Shumë faleminderit, të dy shumë mirë keni bëf, thjesht prezentimi Sarës është Më dinjitose. Më dinjitose, shihet pa aty njëta jam.